Adem i Meri është kompozitor që në repertuarin e tij ka kompozuar mbi 120 këngë për fëmijë. Ai na flet për hapat e para në muzikë. Shkollën fillore kam nisë në Shkupë, mësoj për klasë e parë, në klasë e ditë kam baruar shkollën fillore në Shkupish, Rajko Zizifon, njëtër. Në gjashët e treshës e termeti ka qenë, pas termetit o deshtë me vazhdojnë tjetër vetë. Kam baruar shkollën fillore, pas shkollës fillore në shkollën e mesme vazhdova në Prizren. Prizreni ka qenë shkolla e mesme më e njohur si kualitet në tani Jugoslavi, ishte Jugoslavi. Për çfarë arsye ka qenë shkolla më e fortë dhe më e mirë, për arsye se në përgarët, në republikat, ishë republikat apo në të kohë Jugoslavi, janë vequ jo vetëm koralit ato kori që ka egzistua dhe të gjithë instrumentalistët që kanë qenë në atë kohë, me vjetë kanë qenë më të fortë në armëri, kanë qenë profesorët më të njohur në tanë e Jugoslavi. Për plasë, plasë e për Beograd, për Ljubljanë, për qytetet, kërë qytetet e tjera qytetet. Të gjithë këto që kanë baru dhe kanë vazhdu shkollimit edhe sot janë, jo vetëm gjeneratës time, para me janë veçantë dhe janë treguar në karjerën e tyre. Pas shkollës e mesme të muzikës, kam qenë teoretik, jo instrumentalist, vazhdova këtu në Akademinë e Arteve në Shkup, shkallën e parë kam baruar, pas taj i që regull kam vazhdu në shkollën pedagogjike dhe e mbarova e vetë fakultet që me ato kemi pas faktisht leje të marrëm edhe vendimin e punës për gjithmonë ato. Dhe sot ku jam në arsim punoj ende si arsimtari i muzikës, që 35 vjetë ashtu vjen, 34 vjetë jam në arsim si arsimtari i muzikës. Kapët e para, vetë ideja janë bëpasuar dhe familjës time, prindërit janë bëpasuar nga ideja vjen në moshë dhe djeqare që pa tjetër dhe shkojnë në muzikë, në muzikë. Jo është vetë prej natyrës e njëriut, edhe shpesë si pedagogi muzikës që janë i këshiloj, në zanës fëmijët i këshiloj që dhere, që duhet të mëndohen e vetën të zbulojnë, dhe të shovin të zgjedhin njëre dëshirën e atyme, të përvojnë të plëtsojnë, si pas mundësisë, se dhe mua s'ka pas dikush me ndërrejtu në atë kohë që me më tregu qëko në muzikë, ose qëko në dif, ose tjetër ndekë. Tani është e më lehtë se në sot kemi në shkollat e jo vetë në muzikës e të gjithë dhe degat edhe i që regu dhe kemi edhe apo institucion. Në atë kohë ka qenë pështirë dhe to ka qenë hapat e mija të para me gitarë që më ka bli vlauin më i madhë. Dhe kam qeni dashuruar në gitarë, vete kam suar gitarën, kurse në shkollën e mesme muzikës më dhej, kemi pas degën kryesore, pianon si instrument. Kjo dëshira që ka qenë prej startit në fëmiri, edhe sot vazhdojmë, dëshuria dhe dëshira që shpesoj që do të bëfëj të njetën dherja mi gjaltë në muzikë. A i si arsimtari muzikës të cë është kënaqësi të punosh me fëmi nga që kemi talente të shkëlqyer. Me nxënësit në përshkollat fillore, unë vite e fundit më shumë po angazhojmë për audicionit të bëj. Jo vetëm përshkak festivalit Ilberi që i kemi. Po, për arsye se jam përfaqësues në shumë festivalit në Balkan dhe shkoj shpesh edhe si zhiri ose sekretari i zhirisë, dhe atëre atje kam kuptuar diçka që neve në nevojitët edhe ti bëjmë audicione dhe ti qëjmë fëmijë të garojnë me fëmijë internacional për shtetet tjera. Dhe kemi provuar që disa vitet e merall shpesh kemi marrë shmimet para, live këndove, dhe këtu po angazhojmë vullnetarisht, nuk ka lidhja me institucioni, kështë vullnetarisht e bëjmë. Ndë të ndërlidhem që kemi pas karët republikane garët, edhe qytetare, regionale, dhe këtu kanë fitu nxënësit e mi atje që janë prej shkollës Ismail Qemali, në republikë kanë fituar tre vendet shmimet para,
dhe 2 vende të dita dhe 1 vend 3-5-6 fëmi. A i njëkohësisht është edhe drejtori festivalit për fëmi Ylberi, rëfen se si është të formuar festivali dhe rrugëtimi i ti për 17 vite. Më herët vërtet kemi pas një festival me televizion tjetër, kemi pas festival Bilbilat këndojnë, 93 vitet, 93 ashtu, 4-ta. 2 vjet kam qenë udhëheqës artistik, mandej unë jam larguar për festivalin. Pas disa vitesh u pas brastin që vërtet nevojitet. Fëmijët dhe prindërit në Maqedoni shqiptar nuk kanë asnjë ngjarje tjetër kulturore përveç festivalin që fillon ne të bëjmë edhe Ylberin. Jo, ne faktikisht kam filluar unë me familjen time dhe me dashamirët që kanë ndihmuar në atë festival. S'las për një vit, apo flas edhe për shumë vite me radhë. Tani Ylberi është viti 17 sa kanë mbaruar tradicionalisht. Kemi pas çdo vit nga dy festivale për moshën të vegjël, fëmijë deri 10 vjet dhe nga 10 deri 14 vjet. Ky vit ka qenë pak më ndryshe, bënë vetëm një festival. Asie është e njohur, mendoj që jemi lodhur më të mbajmë një festival, shumë kërkesa e madhe dhe shumë kërkon edhe investimet shumë të mëdha. A investimet të gjithë të dinë që janë institucionet e ne, sa ata ekzistojnë institucionet dhe përfaqësuesit të institucioneve, por për kur është në pitje kultura, veçan e shqiptare, nuk kanë interesim shumë për të ndihmoj. E shpesa jonë që një ditë do të, nëse kemi finansët nevojshme, që të kalojmi në live këndimin, aja është e dëshira jimë. Por pa përkrakje financiare, prej ato që biseduam, nuk kam e mujtë asë njëherë të bëjmë live, për arsye se organizimi është shumë më i shtrejtë dhe duhet shumë provat, disa muaj provat bëjsh me solistat, me shku në për qytetet, i boni provat, për më dhe në për shtetet, duhet me shku në Shqipëri, duhet me shku në atë në krejtë shumë angazhimet mëlaja dhe kërkojnë edhe financë. I përshkohet, mes për mezi, lirtësi së shpirti tëmë, ta me pamjën e fityrës, bëgje shkronjë zë kuven. A i dhe prej, shkretë të tire, me të mitë. Ademi Meri flet për veprimtarinë e tij artistike, si dhe për planin për të botuar një libër për festivalin Ylberi dhe këngët e tij. Veprimtaria ime përveç këngëve për fëmijë, muzikës zbavitëse popullore dhe harmonizimet korale, është edhe artistike. Në kohën e fundit, mendoj që mjaft jam pjekur për muzikën artistike. Veçanërisht për kur është pyetje piano, se piano është për mua instrument më i mirë që ekziston, më i përsosur. Nuk jam pianist i madh, jam rëndom, pianist i dobët kisha thënë, pse nuk kam qenë në pianist prej fëmijërisë, po pa më parësisht kam ardhur në Suedë, parin ere kështu për të shkruaj për katër duar për tastier. Në veprim të rion time për fëmijë janë incizuar mbi 120 kanga. Është e puna 120 numri vogël do këtë, por duhet të dini që vetëm për të kompozojsh një kangë që vlen, edhe për fëmijë, edhe për zbavitëse dhe popullore, edhe për kangët artistike, të gjitha e kanë veçuri të vekta. Të gjitha kangët e tona, edhe për fëmijë flasë, kangët e mia janë në përshkollat filore në Tanë Maqedonim, Kosovë, Shqipëri, dhe i përdorin mësusët, apo grupi klasor, fëmijët, CD-at i kanë duart e vetën në përshtëpia dhe mendoj që kjo është ajo vlera më e madhe që ekziston, që kanë në përshtëpia të tyre kangët e mia. Kemi plan që një libër të bëtojmë për festivalin Ylberi dhe kangët e mia, se ne kemi CD-at e festivalit Ylberi, por ati ka larëma një prej shumë kompozitor, kurse unë dhe të bëj një projekt të gjitha kangët e mija për fëmi, të gjitha kangët e mija zbavitse dhe
popullore që kam dhe artistike të bëjnë një projekt që të kemi kështu një dokument, një qenë dokumentar dhe të hynë në historien time personale dhe në historien shpesoj dhe arsimit muzikor dhe popullit shqiptar. A i këshilon që fëmijët të edukohen në frymën e muzikës së mirë nga ana e arsimtarëve dhe ndihmën nga ana e prindërve. Muzika, unë këshiloj, më shumë i kam këshilin të prindërit, të fëmijët e dojnë, edhe prindërit e dojnë muzika. Por kur vjen momenti që fëmija, që është i zgjellur edhe prej pedagogëve muzikës, prej mësuzve, që tregojnë që është jashtëzakonisht i talentuar në moshën 7 vjeçare, ata dhe në moshën 7 vjeçare me komunikum me mësuesin, mandej edhe me neve, të komunikojnë dhe të kërkojnë çfarë mënyrë të regjistrojnë për shkollat e ulët e muzikës, që ka edhe institucione, apo shkolla e ulët e muzikës, në të cilën nuk është as shtrejt të funksionojnë atje, të përparojnë, dhe zërtot nëse fëmija shkon në shkollën e ulët e muzikës, shkollën e mesme, pa tjetër me shkollën fakultet, a e vetëm fiton e kulturën, dhe prindërit, ato që pak janë skeptik, mendojnë që vajza, veçanërisht vajza, nëse shkon në muzikë atje dhe këndon bukur, do të nesër do të këndon në kafana, në për kafane ose në për dasma, është gabim i madh. Asnjë prej neve s'mendon që ta shkollon fëmijën edhe ta orienton në shkollat e muzikës për me qenë këngëtare dasmës. Asnjëherë s'kisha dëshiruar asnjë femër as asnjë mashkull, por ne patjetër duhet të kemi edhe ato që këndojnë. Ata vetë zgjedhin vektet, jo ne që orientojmë që të këndojnë në shkollën profesionale muzikës. Për në fund, a i shprehet se do të jetoj dhe punoj për muzikën, që edhe frymën e fundit të jetës së ti do të jepte për muzikën kualitative. Në muzikë është diçka interesant, si cili muzikant edhe këngëtar, a i mundet diri është i gjallë të vazhdojnë profesionin e vetë dhe të këndonë, se ati nuk kërkohet kondicioni fizik, po kërkohet zëri, kërkohet po pjekuria dhe vlera. Do të mendoj që do të vazhdoj deri jam i gjallë.